Mondod, mert lehet meccs a lapá. Pois, qual problema? Hogy gráta, plakat a tőne, Allah jöpász pësherue, pa kieshe se të shumë plakat e kam dzanë, në stash kanë vdekat, Allah jöpász pësherue, ta fërëmit mija. Dhe ishë nuk bërë me fjetë me qërapa, sepse me dekënë në lukë e shkën pajmanë. Kush bre? Qa shto kanë thonë? Po lebret ato që kanë thonë? Po flaj me qërapa se mërdhin e fëtëfti. Kushtet shtira, nuk kanë stufa, nuk kanë zemje dhe familjet varfëne, ose nuk dërë me në gjitë vetë, nuk dërë sepse shkak ajri këta dion, pëse më se fletë me qërapa? Që ka të keqë e punë? Ska të keqë e punë? A është gjuna me marrë abdes në banjë dhe është gjuna me fshin abdesin apo thot me lanë muter nga dalë nga dalë? Njën banjë nuk është gjuna me marrë abdes sepse de facto na është imponunjeve me marrë abdes në banjë. Kushtet, rëthanat që shëbëne, na u kanë imponunjeve sëtë. Mirë për në banjë nuk e përkujtojmë Allahon, nuk e përmenëm, e në Allahot, asë nuk nojmë, asë një dufë. Ese për këtë fshiris e abdestit, ndash fshije, ndash pëse fshije, gjënëha nuk është, asa jasë a kjo, me fshije e lejuar, në regull, krejt, mës me fshije është mëse vapë. Po, sepse gjdo pikë tak, tak që bjen, gjënëha që është pikë, gjënëha për trupit. Abdestit i falë gjënëha që shumë, edhe pika që kam për kamerë sëllë, nërthu, tak ka bjen falën gjënëha. Abdestit është odhërat të zëtët.